Me 30 gusht në oborin e shtëpisë së kulturës Besa në Trish, këngëtari Nikol Nikprelej mbajti koncert për para trishanëve si dhe mësafirve të shumë që dolen në Trish për të argëtuar në tingujt të bukur të muzikës popullore. Ideator të këtij koncerti ishin vedhezrit Vasel dhe Marian Nikprelej, të cilët sponsorizuan skenën, ndriçimin, zërimin dhe orkestrën, ndërsa këngëtari Nikol Nikprelej u shprehi gatshëm të këndoj falas. Nga sponsorët mësuam se qëllimi i këtij eventi është t'i bashkojë trieshianët dhe të gjithë malsinë për të kaluar çaste të bukura me njëri tjetrin, ku kjo gjë edhe u realizua. Të pranishëm në këtë koncert ishin mosha të ndryshme, duke e filluar nga më të vegjlit e deri tek gjyshërit e tyre. Për të pranishmit, këngëtari Nikol Nikprelej këndoi hitet e tij ndër vite, që u përcollën nga orkestra profesionale. Emocionale përmes të cilës ju uroj në emën tim, në emën të gjithë trieshianëve e sidomos në emën të sponsorëve të atyre që e mundësuan këtë natë të bive Gjek Gjonit, Vaskut dhe Marianit të cilve. Ju falenderohem në emën të gjithë juve shumë. Kjo natë ishte edhe për arsyen që të përshëndetemi me ata mërgjimtar që kanë bet pashkua sot, kanë shkua shumë, por kanë bet ala pashkua, po edhe atyne që kanë shkua dhe këtyne që kanë bet pashkua, faleminderit shumë që kanë ardhë, që na kanë gëzua dhe ulltoshin mirë në përshtëpijat veta dhe gjithshin mirë dhe na paqen lanë mirë. Tashti fajtor që unë jam në këtë skenë, që kam këtë mikrofon në dorë, ashtë një 91 vjeçar që duhet shkoj te ai, edhe para 52 vjeç dikun kem fillua këngën bashkë. E ftoj babën tem, shkojmë një këtu para jush dhe të kënojmë bashkut këngën për kryekrahit. Para një vitit kem kënua dhe me ju thënë të vërtetën, ma mirë kje me za se vetë, të shofim sonde. Falem ners.
Thank you.
Nga Nicole Nik Prelaj, në skenë u ngjit edhe këngëtari i ri nga Trieshi, Arton Nik Prelaj. Pak më i ri.